Partia Socialiste ka prezantuar programin ekonomik të mandatit të saj të dytë. Edhe në 4 vjeçarin e ardhshëm, PS do të vijojë me politikën e saj progresive, kush punon më shumë tatohet më shumë. Në këtë program konfirmohet rikthimi i rritjes ekonomike në nivelet 5%, si dhe do të synohet të ulet borxhi publik. Përndryshe nga ky 4 vjeçar që po lëm, në të dytin PS parashikon rritje graduale të pagave, ndërsa deri tani nuk parashikohet të ketë ulje të mëtejshme të taksave. Në fund të mandatit do të kemi rritur pagat me 40%. Pagat e të gjithë punonjësve buxhetor. Dhe do të rrisim pagën minimale në 30.000 lekë. Gjatë këtij mandati do të marrë udhë edhe konkretizimi i investimeve publike nëpërmjet partneritetit publik-privat në masën $1 miliard. Në mandatin e dytë do të investojmë 2.8 miliard euro. Dhe këtu pa përfshirë paketën për $1 miliard të hedhur nga kryeministri vetëm pak muaj më parë. E gjendur shpesh në akuza për demagogji për çështjet e punësimit, PS në programin e ri elektoral parashikon hapjen e 220.000 vendeve të reja të punës, 80.000 më pak se ç'premtoi në mandatin e parë, në të cilin nuk u arrit as shifra e premtuar në fushat. Nuk ka rritje pa punësim, as mirëqenie pa të. Ndaj angazhimi ynë qeverisës do të synojë një vend pune për cilin do 220.000 vende të reja pune është angazhimi ynë solemn që del sot nga ky kongres. Në fokus të qeverisë pas kreut të Komisionit të Ekonomisë do të jetë vijimi i reformave ku më kryesorja do të jetë ajo e drejtësisë, si nevoja më e madhe që kërkon jo vetëm tregu, por edhe sipërmarrja e qytetarët. Përmes drejtësisë ne garantojmë një qeverisje funksionale dhe të përgjegjshme, një shtet të drejtë, si një kontratë e ligjshme, e monitorueshme dhe e kontrollueshme, mes të zgjedhurve dhe qytetarëve të lirë. Me këto premtime, Partia Socialiste do t'i kërkojë votën shqiptarëve, ndërkohë që vjen të mbetet pa një alternativë programi nga ana e partisë më të madhe opozitare, Partisë Demokratike.